Policia e Kosovës njoftoi të dielën herët se kishte zbuluar një laborator droge në një fshat në qytetin verjor Leposaviç, si dhe ka arrestuar një të dyshuar për këtë rast në Jarinj, pikën kufitare me Serbinë. Policia e Kosovës tha në një komunikat për mediat se kishte marrë informata të shtunën se në një shtëpi në fshatin Graniçan të Leposaviçit dyshohej se po kultivoheshin bim kanabisi. Njësia antidrog shkoi në vendin e ngjarjes dhe gjatë bastisjes në një dhomë të shtëpisë gjeti dhe sekuestroi rreth 23 bim të mbjella të dyshuara si kanabis me gjatësi prej 40 cm drejt në 1.85 metra, si dhe pajisje të tjera të cilat evojiten për improvizimin e laboratorit. I dyshuari 43 vjeç u identifikua dhe u kap në pikalimin kufitar mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas komunikatës së policisë, ai u dërgua në paraburgim për 48 orë me urdhër të prokurorit të rastit. Policia tha se një pjesë të bimëve të dyshuara si kanabis i mori si mostra për testime laboratorike, ndërsa pjesën e mbetur e shkatërroi me urdhër të prokurorit. Kjo nuk është hera parë që policia e Kosovës kryen aksione kundër drogës në veriun e vendit të banuar me shumicë serbe.